Dhunë sepse nuk donte fëmijë. Ky është ndër rastet më anormale ku rrëfimin e përjetimit të kësaj dhune e sjell nga Shkodra për të vënë një çenël 40 vjeçarja me iniciale SQ. Para 10 vitesh, martes, domethënë 5 vite bashkëtuese me një me ish bashortin, edhe 5 vite kam që jam e ndame. Direkt, qysh momentin që u marr vesh shtatzania. Qysh momentin e parë që u marr vesh shtatzania jeme që kundra linjes fëmijëve ishin binjak. Ishte kundra, sepse unë nuk jam kanë gruja para atje. Kishte edhe fëmijët e tjerë. Të gjithë fëmijët, edhe fëmijët e tjerë, kështu i kalon rrugash. Una fizike ka kenë përditshme me një farë katastrofe, si i thëjnë. E sa i fjallë dhe që unë kam shku, shumë jo unë kam shku dhe në rëzik dështimi. Ka 5 vite që është ndarë nga bashkëtuesi, por dhuna psikologjike dhe kërcënimet nuk i ndahen as sot. Tek se rritë vetë me dy fëmijë, së që thotë se njëri për tyre për shkak të dhunës ushtruar ndaj tij, sot vuan nga probleme fizike. Njani dalë më kanë najtë edhe në gjene kume, faktikisht. Ashtë kënë momenti më i vështirë, ka kënë për mu, kur unë fjetë bashkë me dy fëmijët e mi. Në është të vukë rëndit e treve bashkë. Kërë kam pa djalin? Kërë kam pa djalin të o helë këshu për pjetë? E ka kënë kulme. Absolutisht asi herë mas të pranojnë për në nëjmë kryullët. Ka shi partnerit. Lërgë dhunës. Për hatrin e fëmijëve. Rastet të tilla dhune ndeshen çdo ditë. Apeli u drejtohet institucioneve që të ndihmojnë të dhunuarat në integrimin e tyre në shoqëri dhe përballimin e jetesës.